kanë përmesuar që ishte motivimi, ishte shumë e video. Ka gjithmonë një menaxhim nga ty. E çdo gjë kush përgjigje mund. I vazhdojmë mjesin edhe krediten. Okej. Është sigurisht më shumë se i ditë. Babi është suportues apo si baba? Babi menaxher të lekt. Të lekt babi këtu. Shkoni në Itali, po prap shqiptari që shqiptari menaxhon ai lekt, nuk ka. Shtylla shtëpisë. Por gjithmonë ka diskutime, a ja vlen bara qiran. Nga Shqipëria paguhen më pak, nuk e di pse. Po këto më shumë i ndjekin nga Shqipëria. Çfarë thon mikeshat italiane, jam shumë kurioz. Çfarë thon ato? Janë pak xheloze që erdhën këto gocat e Shqipërisë po bën kaq të famshme? Pak. Më thuaj pak. Pak. Jam pak xheloze e disa herë me thuin nuk me kanë disa shoqja, nuk me kanë kalkuluar, nuk me kanë nuk të kanë suportuar, mbështetur. Ka një paragjykim vale ndjen se janë shqiptar, jo, po tani e kanë nga këtë klikimet kështu, a mo ç'a bëni ju?